Përshëndetje të nderuar shikues të podcastit Okult. Sot jemi me të ftuar me mysafir në Skype, që është një risi për emisionin ton, po realizojmë për herë të parë një emision Skype me një person që nuk ndodhet tu në studion ton. Para se t'ju prezantoj të ftuarin i cili është një miku im, dua t'ju kujtoj të gjithë atyre që e ndjekin këtë emision nga rrjetet sociale ose rastësisht, mos harrojnë t'i bëjnë subscribe, sepse ky podcast është një podcast i liris i cili do t'ju shërbej të gjithë atyre që janë open mind, pra me mendjen e hapur dhe vigjilent përballë rreziqeve që po kalojmë. Falenderoj gjithashtu dhe sponsorët e emisionit ton, cilët vazhdimisht do dalin këtu në ekran ton, të cilët ndihmojnë mbarvajtjen me kontributin e tyre, mbarvajtjen e këtij podcasti. Atëre, pa humbur kohë, po ju prezantoj të ftuarin ton, i cili është një personazh që jeton larg në Shtetet e Bashkuara, ka shumë vite atje, jep kontribut me aktivitetin dhe me veprën e vetë si qytetar amerikan. Është një vëzhgues i holl i ngjarjeve që ndodhin këtu në Shqipëri, në vendin e tij am, por edhe atje në vendin ku ai sot jeton në Shtetet e Bashkuara. Me profesion është gazetar dhe është dhe analist politik dhe quhet Aleksandër Rena. Aleksandër, mirë mbrëma që këtej nga Shqipëria, mirë dita aty në Shtetet e Bashkuara. Është kënaqësi që ju kam këtu në emisionin e podcastit ton Okult. Dëshiroja të filloja një pyetje, si është situata në Shtetet e Bashkuara mbas funksionimit të një kohe të shkurtër për një periudhë të shkurtër të një java, 8 ditë, nuk e di, të tarifave që vendosi Trump, tarifave doganore, barierat mbrojtëse tregtare për prodhimin vendas dhe për rritjen e punësimit në Shtetet e Bashkuara. Çfarë lloj efekti dha në përgjithësi në situatën, çfarë situatë politike u krijua, si e shikon ti situatën globale, situatën në Shtetet e Bashkuara, situatën në ekonominë, në tregjet financiare, situatën në publikun e gjerë amerikan, çfarë lloj efektesh dha dhe me kinën këto tarifa vazhdojnë, me vendet e tjera janë hequr siç është deklaruar presidenti Trump për 90 ditë, a mund të rikthehen këto përsëri dhe a mund të ketë negociata që me shtete të ndryshme të mos vendosen, dhe cili mendoni ju mbi bazën e atyre që ke dëgjuar dhe ka, domethënë këta analistët profesionistë që flasin, natyrisht nuk kam fjalën për këta të kabalës, por ata që janë të paanshëm, çfarë lloj efektesh mund të japë në Shtetet e Bashkuara dhe në përgjithësi në botë. A fshihet ndonjë diçka tjetër e fshet për ndonjë destabilizim për të kaluar në kontroll sipas rregullit ordo ap kaos, domethënë rend mbasi të bësh kaos. Si e mendoni këtë situatë, zoti Aleksandër? E para kënaqësi që jam në studion tuaj, domethënë përtej Oqeanit Atlantik, dhe ju uroj shumë suksese podcastit tuaj, domethënë vazhdimsi e sipër. Dhe e dyta, të dalim konkretisht tek pyetja jote. Bota në përgjithësi vishet nga dy opsione. Nga opsioni i sistemit kapitalist dhe opsioni i sistemit socialist. Opsioni kapitalist është më afër sistemit të dashurisë, të mbrojtjes qytetarëve, të mbrojtjes të interesave të kombit, të interesave të bizneseve vendase etj. etj. Pra Amerika sot për sot ka një qeveri që me fakte dhe prova e ka thënë që në aspektin kapitalist është shumë e zhvilluar dhe në aspektin e patriotizmit, siç e thash dhe më sipër, është akoma më shumë e zhvilluar. Dhe kjo pjesë e tarifave duhet kuptohet që nuk është për efekt të jashtëm, por është për efekt të brendshëm. Çka do të thotë? Trumpi dhe qeveria administrative e Trumpit aktualisht
nuk po lufton fare për interesat e globalizmit, nuk po lufton fare për interesat e botës jashtme, po lufton për interesat e amerikanëve, qytetarëve amerikanë. Të mos harrojmë 2 dekadat e fundit, 20 vjet e fundit, Amerika ka konsumuar shumë para jashtë. Ka dhënë shumë para jashtë, të cilat nuk njihen më. Dhe këto kanë dalë nga xhepat tonë, nga xhepat e çdo qytetari, qoftë i vogël, i mesëm apo i shtresë së lartë. Dhe nuk njihen këto para se ku kanë shkuar dhe ku janë finalizuar këto para. Pra, në këtë lloj aspekti, Trumpi po mundohet të mbledh këto para dhe t'i fusi në buxhetin e shtetit dhe t'i konsumojë këtu me popullatën e tij, domethënë duke ngrit mirëqenien e tij. Të themi një fakt konkret, nëse djathi italian dhe vera franceze e bin në Amerikë, verën dhe djathin në Amerikë dhe e shesin këtu dhe nuk tarifohen dhe produktet amerikane shkojnë në Itali dhe në Francë dhe tarifohen diku ke 18%, 20%, 25%, kjo nuk është ndershme. Gjithashtu dhe Kina, pavarësisht se deri më sot është shiku si një forcë e madhe industriale që ka prodhuar shumë produkte për gjithë botën, jo vetëm për Amerikën. Dhe Kina duhet kur kanë hyrë mallat në territorin amerikan, mallat kinez nuk janë taksu. Dhe është shitur produkti me kosto shumë më të vogël në krahasim me ato që janë shit produktet amerikane në Kinë, supozohet. Pra, nëse Kina ka fitu 300%, nëse Kina ka fitu 300% të vlerës materiale, nëse ka koston 0.1 cent ose 0.2 cent në prodhim të brendshëm të një X materiali që e prodhon një stilolaps dhe e sjell këtu $1 e shet në tregun amerikan, pra shifra vlera fitimit i bie 300%, mos e më shumë se sa aq. Pra nëse një produkt amerikan prodhohet këtu me $10-12 dhe shitet në Kinë me $18-20, amerikani nuk e ka më shumë se sa 50% fitimin. Në gjitha ato burokracinat e dokumentave, dogana e çdoganive etj. Kupton? Tani në këtë pjesë nuk jemi të barabartë dhe Trumpi këtë po bën. Po kërkon një stabilitet barazie me gjithë botën, duke vënë jo tarifa, se keq kuptohet fjala tarifave dhe në gjithë popullata globale dhe përfshi këtu dhe vendet tona Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e shohin si frikë që shteti amerikan po ju vën këmbën fyt shtetet tjera. Jo, kjo është një barazi që në rangun kapitalist, në rangun globalist, kjo është sistem shumë i ndershëm. Nëse unë vi në dyqanin tonë dhe blej një bukë, dhe ajo buka është 1000 lek të vjetra, 100 lek të reja, normalisht i ke llogarit koston e fitimit, koston e energjisë elektrike, koston e punëtorit, koston e gjithave dhe koston e asaj produkti që e ke prodhuar etj. Edhe unë jam dakord me atë pjesën tënde. Por nëse ti vjen në dyqanin tim dhe blen diçka dhe më thumu që unë nuk e njoh tarifën tënde, atë fitimin tënd, se kjo tarifa është fitimi, është pjesa e fitimit. Nëse ti nuk e njeh fitimin tim, atëherë nuk është biznes i ndershëm. Pra unë të njoh fitimin tënd dhe ti mos njohësh fitimin tim, kjo nuk është sens i drejt për drejt dhe i ndershëm në marrëdhëniet ekonomike, diplomatike dhe politike të shteteve mes njëra tjetrës. Po ato ditë sa ekzistovi vendosja e tarifave, siç e thash dhe në fillim, 1 javë ose 8 ditë, çfarë pasojash dha afatshkurtra në qarqet financiare, sidomos në bursë, si u perceptua në ekonomi nga njerëzit, nga biznesmenët e vegjël, të mesëm, nga biznesmenët e mëdhenj. Flas gjithmonë se ti ke atë syrin e hollë dhe diti dallosh kush i ka me mbrapasken politike këto kritikat i nxitur si demokrat ose si globalist, dhe kush është, domethënë kush janë njerëz që mund të kenë bërë kritika nisur nga një perceptim i tyre i realitetit të ri që u krijua në ekonomi. Shiko, nëse flasim për sekuenca ose dëme financiare, normalisht Amerika nuk është prek në këto dëme financiare. Ditë të them që të gjithë liderët botror të shteteve respektive kanë vrapuar dhe kanë ardhur me shpejtësinë e erës duke
taku Trumpin në Shtëpinë e Bardhë, ose edhe duke telefonu direkte në zyrën ovale. Pra, Trumpi nuk është i shqetësuar në këtë pjesën fare, domethënë të këtyre prekjeve të ekonomisë amerikane etj etj. Trumpi është i shqetësuar vetëm për ekonominë e brendshme që të ngrejë fuqinë e zhvillimit ekonomik të Amerikës dhe qytetarët amerikanë të jenë sa më komod, sa më të mirë me ekonominë e tyre dhe të vazhdojnë të ecin përpara siç kanë ecë këto vitet e tjerë më përpara. Pra, në këtë lloj aspekti, bota, politika jashtme dhe shtetet e tjera domethënë që janë në planet nuk e kanë parë veten të fituar në këtë pjesë, e kanë parë të humbur, sepse siç e thash dhe me tek pyetja më përpara, tarifat nuk janë thjesht një lojë domino që kush fiton dhe kush humb. Tarifat janë thjesht çështje biznesi e njohjes asaj fitimit të konsumit. Pra, në 350 milion banor që është aktualisht Amerika me këto shtesat e fundit të qeverisë Biden, konsumi amerikanëve është shumë herë më i lartë se 3/4 e planetit. Nëse flasim për shembull në GDP, në rangun e GDP-s, Amerika ka roli më të madh, e ka pas 32%, tani është ulë në 28%. Pra, pse është ulë në 28%? Konsumi i brendshëm ka rënë paksa duke konsumuar mallat e jashtëm dhe duke konsumuar mallat e brendshëm. Tregu i brendshëm ekonomik i Amerikës është fuqizuar deri diku me këto 2-3 muajt e fundit që ka ardhur qeveria Trump. Produktet vendose po shiten më shumë se sa produktet e importit. Nuk po kemi më produkte shumë të blera të importit se sa produktet e Amerikës. Dhe është një agjenci që quhet FDA, që kontrollon produktet amerikane. Produktet amerikane janë të gjitha stampuara. Të flasim për produktet e jashtme të Europës dhe Kinës, ditë të them me siguri që shumë produkte dhe Kina dhe Europa dhe vende tjera si Ballkani dhe Lindja nuk kanë dëshirë të futen në sistemin amerikan dhe të stampohen. Pse? Sepse nuk e kanë kualitetin e cilësisë të produktit. Nuk e kanë kualitetin e standardit që kërkohet nga shteti amerikan. Nuk flasim për një standard në 100% të mirë për popullatën, por po flasim një standard mbi mesataren e kërkuar të tregut normal. Gjë që shtetet e tjera nuk e prodhojnë dot dhe nuk e nxjerrin dot. Pra, duke nxjerrë një një produkt me një kosto shumë të vogël, materiali, nuk mund të sigurosh cilësinë e atij materiali dhe nuk mund ta shesësh ti në një shtet tjetër që kërkon cilësi. Nuk e di se sa më kupton. Nëse Kosova ka po bëjmë një krahasim shumë të vogël me që Kosova dhe Shqipëria janë afër. Nëse Kosova ka arrit një standard që do të mbrojë qytetarët e vet në konsumin e brendshëm, edhe i thosh Shqipërisë, shiko se domatet, kastravecat, patlixhanin, këto produktet e fushës i duhet të stampuara me certifikat e me gjitha me mthetaj. Dhe Shqipëria nuk e ka këtë lloj fenomeni, nuk e ka këtë lloj produkti nga ente rregullator shtetëror që ta kontrollojë dhe të marrë fshatarëve, fermerëve dhe ti stampojë dhe ti çojë në Kosovë. Kosova nuk mund ta marrë atë lloj produkti sepse e shef si të pamundur që t'u japi qytetarët vet dhe ka hallin, ka problemin që atë lloj produkti dhe ato lloj produktesh mund të shkojnë në probleme shëndetësore tek popullata atje. Dhe kjo është ajo çka dhe qeveria amerikane po shef me shumë kujdes të gjitha llojet e marrëdhënie politike, diplomatike dhe ekonomike me të gjithë shtetet. Nuk është thjesht çështja ra bursa, nuk ra bursa. Normal që ka pas efekt bursa sepse çdo gjë shkon nëpërmjet bursës dhe çdo gjë shkon nëpërmjet vlerës monetare. Dollari amerikan, euro, poundi, jeni etj që janë vlera monetare në gjithë sistemin botëror kapitalist, do kenë luhatje, dikush do ngrihet, dikush do bie. Po kjo nuk do të thotë që një shtet që kërkon të mirën e qytetarëve vet dhe një shtet që kërkon të mirën e sistemit ekonomik të vetin do të bëjë maksimumin që nuk do të llogarisë vlerën e bursës, ra bursa apo nuk ra bursa,
po do të shohë diçka më tej se sa kjo. Bursa është e përkohshme. Ne kemi pas eksperienca të ndryshme, Fredi, në gjithë historinë e këtyne 50 vjetëve, 100 vjetëve të sistemit politik global që pak a shumë është njohur si lufta e ftohtë. Lufta e ftohtë është luftë ekonomike, nuk është luftë se kapin shtetet me shtetet armët dhe po bëjnë luftë. Jo, lufta e ftohtë duhet kuptuar në masivitet është luftë ekonomike. Bursa ka pas ulje dhe ngritje her pas here në këto 100 vite, po t'i kthejmë retrospektivës me qindra miliona herë. Pra në 2008 Amerika rani një sistem kolapsi financiar. Pse? Sepse i besoj tregut jashtëm dhe parat që shkonin dhe produkte që vinin nga shtetet respektive ishin të gjitha me probleme dhe të gjitha me një kosto shumë të lartë të asaj përfitimit financiar të aty në shtetet. Dhe çfarë bën? Amerika u dobësu, Amerika ra në kolaps, Amerika ra në recension financiar, siguria ekonomike e shtetit amerikan nuk shkoi shkatrim, po shkoi drejt shkatrimit, siç e pikë pari njihet në agjencinë imobiliare që ne i themi këtu real estate. Real estate këtu në 2008 pati një kolaps jashtëzakonshëm, sepse prej aty starton ekonomia që shihet si ecën për sipër apo ecën për poshtë. Nëse real estate nuk ka funksionim, prona, shitje, blerje, funksionim, rregullime etj, atëherë çdo hall tjetër do shkputet dhe do të bije gradualisht. Në këtë lloj aspekti, Trumpi është shumë i kujdesshëm dhe qeveria Trump është shumë e kujdesshme që nuk duan ta lëshojnë Amerikën të shkojë në një disfat të vitit 2008. Nuk po flasim këtu për Wall Streetin, nuk po flasim këtu për City of London, nuk po flasim këtu për Hong Kongun, për bursat etj. Ne po flasim këtu thjesht që interesat amerikane duhet të jenë prioritet për qytetarët amerikanë. Dhe Trumpi është shumë i kujdesshëm këtë pjesë. Nuk i intereson fare, i bie dollari, si bie dollari, i bie euro tjetrit apo nuk i bie euro, i bie jeni tjetrit apo nuk i bie jeni. Pra, për botën jashtë Trumpi është një person armik, sepse nuk po i lën shtetet e tjera që të fitojnë maksimalitetin siç e kanë bërë deri më sot. Po, ndërkohë duket sikur ka një rrezik për ta kolapsuar dollarin ose ka një përpjekje nga Kina, e cila zotëron bono thesarit të shtetit amerikan në një vlerë goxha të lartë, rreth bashkë me Japoninë që është në vend të parë, rreth 750 miliard në mos gaboj, ose rreth 800 miliard dollar, për të cilat Shtetet e Bashkuara kanë paguar vazhdimisht interesa dhe me këto interesa Kina ka përmirësuar ekonominë e saj, sidomos fuqizimin e ushtrisë, dhe ka shumë analistë që mendojnë që Kina duke shitur bonot e thesarit të Shteteve të Bashkuara po përpiqet të kolapsoj, po këto janë terma më profesionistë që ndoshta shikuesit nuk e interesojnë, por mjafton sa e përmendëm. Aleksandër, nga ardhja e Trumpit në muajin nëntor mund ta quajmë, deri në ditët e sotme që kanë kaluar rreth 4 muaj, 5 muaj, megjithëse detyrën e ka marrë me 20 janar, por atë efektin psikologjik, fitoria e tij në nëntor, domethënë filloi të jepte, sepse dieshe programi i Trumpit, sepse ai me programin që fitoi, domethënë dhe që bëri fushat, i bëri publike të gjitha ato këndvështrimet e veta, qoftë politikës së brendshme, qoftë politikës së jashtme. Ardhja e tij tronditi shumë skenën gjeopolitike botërore, sidomos me disa deklarata ku ai kërkon të bëj paqe me Rusinë, kërkon të dobësoj ose të rolin e Shtetet Bashkuara në NATO, ose të largohet prej saj,
të largoj ose të ullë shumë numrin e forcave ushtarake në Evropë, sidomos në Gjermani dhe në Itali, dhe njëkohësisht ka bërë disa deklarata të cilat kanë tronditur Bashkimin Evropian dhe mund t'i çojnë dhe në një prag lufte në qoftë se këto fillojnë realizohen me forcë, siç është marrja e Groenlandës dhe sidomos marrja e Kanadas, shteti i cili është relativisht i fuqishëm, është 10% e banorëve që kanë Shtetet e Bashkuara, por ka më shumë territor gjeografik se sa Shtetet e Bashkuara, ose janë aty, po rreth 10 milion kilometro katror. Dhe njëkohësisht ajo që dua të them është se Kanadaja është shtet që bën pjesë në Commonwealth dhe ka si të parën e shtetit familjen në dinastinë mbretërore britanike, dhe kanë një lloj lidhje të fuqishme me Commonwealthin, ku përveç Kanadas dhe Anglisë janë edhe disa vende të tjera, siç është Australia dhe Zelanda, në mos gaboj, dhe në një vend tjetër që nuk i di mirë tash këto, dhe në këtë këndvështrim do të hapesh një luftë me Anglinë, po dhe Groenlanda është në zotërim në kontroll të Danimarkës, të mbretërisë daneze, dinastisë daneze, dhe sigurisht duke bërë pjesë në Bashkimin Evropian, ky do të ishte një lojë me zjarin edhe marrja e Groenlandës me forcë. Në qoftë se këto gjëra ndodhin, a mund të ketë një konflikt ushtarak mes Shtetet Bashkuara, prishje të NATO-s në kuptimin siç ka qenë deri sot, pra pa praninë e kontributin e Shteteve të Bashkuara, dhe një konflikt i armatosur midis Bashkimit Evropian, ku tashmë ka hyrë dhe Anglia në pikpamjen ushtarake, dhe nga ana tjetër Shtetet e Bashkuara, të cilat duket se kanë gjetur një gjuhë të përafërt me Putinin për shumë çështje të politikës botërore, por që Putini gjithashtu deklaron që ai është pjesë e BRICS-it dhe Shtetet e Bashkuara i konsideron si një i njojtur që nuk e ul në tavolinën e lokalit ku ynë, tha Putini, por thjesht është një mik të cilin e përshëndesim dhe ne në lokal do të ulemi me Kinën dhe me vendet e tjera të BRICS-it. Si mendon këto? Ti ke cekur dy gjëra kryesore. Para punës, më përpara, do më ke cekur dy gjëra kryesore. Gjë që janë shumë interesante në konceptin e gjithëpërfshirjes të filozofisë politike. E para punës është ajo puna e Milingonës që merr pak ujë dhe shkon tenton të fiki pyllin që po digjet atje, ndërkohë që gjithë kaftë e pyllit po qeshin se po digjet pylli. Në konceptin filozofik që Milingona dallon se çfarë roli ka marrë në aspektin e jetës përditshme. Është pra, në konceptin e dytë, ti përsëri ke cekur që ne po futim në fazën e pestë të industrializmit botëror. Që do thotë, ekonomia dhe shkenca, teknologjia dhe shkenca po marrin përparësi në këtë lloj aspekti. Pra, unë du me cek këto dy gjërat që të kuptojmë se çfarë po fshihet pas gjithë kësaj залламahije botërore që po krijohet si propagandë që bota do ketë konflikt, bota do ketë luftë. Bota nuk do ketë luftë edhe për 300 vjet tjera. Këtë nuk e them unë, por këtë e thon të gjithë ato që kanë sy dhe vesh dhe tru që e kuptojnë mirë situatën. Nuk do ketë luftë edhe 300 vjet tjera. Pse? Sepse është luftë ekonomike, unë e ceka dhe më sipër, është luftë ekonomike, lufta e ftohtë është ekonomike. Dhe këto çfarë po bëjnë sot aktualisht? Këto po bëjnë luftë ftohtë ekonomike, nuk po bëjnë asgjë më shumë, asgjë më pak. Shtetet e vogla nuk mund të quhen të vogla, po në krahasim me territorin e Rusisë dhe territorin e Kinës dhe territorin e Amerikës, janë shtete të vogla. Gjermania, Italia, Anglia dhe Franca po mbjellin propagandë të caktuar duke u thënë qytetarët vet shikon se duhet me marrë ushqime për 72 orë për gati një javë sepse mund shkojmë në luftë. Kjo është një propagandë shterp të cilët po e bëjnë gjoja kastile, si që të trajnin popullatët e tyre dhe popullatët të friken dhe të krijojnë një tension në kokë, një presion në kokë që shiko se ne armikun e kemi dhe do të na vi, do të na sulmojë etj.
dhe do të na pushtojë etj dhe ne do të shkojmë kështu ashtu. Ndërkohë që kjo lloj situate pse nuk ndodhi më përpara dhe pse nuk u zhvillu më përpara dhe ky lloj presioni pse nuk ishte më përpara. Nuk ishte më përpara sepse ishin unë thash dhe më sipër, ishin qeveri që u shkonin orekseve të këtyne politika të këtyre. Pra, në këtë lloj aspekti ne kemi një situatë që po ndahet midis globalizve dhe antiglobalizve. Bota nuk njeh të bardhë, të kuq, të zi, të verdhë etj ngjyra politike. Në sistemin ton shqiptar politik ne kemi njohur domthon blu dhe të kuq, blu dhe mavi, blu dhe roz. Domthon ose je demokrat ose je socialist. Kjo nuk ndodh. Ne po futëm një fazë edhe kemi qenë por më përpara, por tani po klasifikohet më saktë edhe po del në dritë hije që njerëzit duhet kuptojnë që ne jemi midis globalizmit dhe antiglobalizmit. Dhe çfarë po bëjnë shtetet që janë globaliste, si puna sa Milingonës që unë e thash më përpara, po shkojnë të fikin zjarin e madh të pyllit që po digjet. Ne besoj se pylli nuk ka për të djeg, dhe për 300 vjet tjera këto do ta gjejnë gjuhën e përbashkët që nuk do të kenë konflikt. Lehet shtohen shtetet si Kina, Anglia, Europa, Bashkimi Evropian që ne do kemi luftë me Rusin apo me Amerikën e tjerë. Duke qenë se të gjithë janë antarë të NATO-s, pjesa më e madhe e tyre janë antarë të NATO-s, pjesa më e madhe e tyre janë pjesë e antarësimeve të ndryshme të konfederata të ndryshme, traktate të ndryshme, traktati i Lisbonës, traktati i Varshavës, traktati i Kölnit, traktati i Atlantikut e tjerë që kanë firmos këto në 100 e kusur vite. Pra, këto nuk mund zhbohen me 13 lapsit dhe duke kuptuar që ne nuk mundemi të shkojmë çorazi dhe të kuptojmë që propaganda do na mbysne dhe propaganda do të jetë helmi që bota do shkojnë kolaps. Jo zotëri dashur, qytetarët duhet mos kenë frikë dhe gjithë bota duhet mos ketë frikë dhe situatat janë shumë të qeta, komunikimi do të jetë në vazhdimsi, asnjë nuk është budalla, të gjithë jetojmë në një planet të mbyllur dhe ky planeti që jetojmë neve është tokë e përbashkët. Duhet kuptuar që është tokë e përbashkët. Pastaj nëse do të kemi marrje territoresh apo dhënie territoresh, ta janë të përcaktuara më përpara, nuk janë të përcaktuara sot. Kanadaja është territor amerikan për vetë faktin që kulturën brendase e ka pothuajse mbi 90% stil amerikan, anglishtën e ka në 100% në sistemin amerikan, pra nëse bëjmë një ndarje të tillë, Australia e ka në 100% anglishtën me anglezin. Kulturën brendase e ka pothuajse si anglezi. Po nëse bëjmë një ndarje të tillë, i bie që ne e kemi të qartë se ku është ndarja dhe ku është shteti që i përket shtetit. Më kupton? Europa ka qenë një fuqi e madhe kolonizimi në Shtetet e Amerikës. Në momentin që ka marrë pavarësinë Amerika, këto kolonizime janë tërhequr dhe e kanë lënë Amerikën të vetë qeveriset. Pra Amerika po shkon në mbi 300 vite vetë qeverisje dhe pavarësi. Çdo shtet duhet kuptojë që është një platformë, është në një traktat që quhet i NATO-s, një pakt i NATO-s, dhe NATO-ja nuk është thjesht aty për qenë si kukull dhe për qenë si ajo rojtari i gardhit, po NATO-ja është gjithëpërfshirëse. Duan apo s'duan shtetet e tjera, përderisa kanë nënshkruar paktin e NATO-s, ata janë akoma në NATO. NATO mundet të tërhiqet dhe mundet të jetë aspekti më i madh gjeopolitik sot për sot që i përket vetë Amerikës, por nuk do të thotë që dhe shtetet e tjera nuk kanë kontribuar aty. Nëse do të ishte kështu, atëherë Turku do të dilte nga NATO-ja, Franca do të dilte nga NATO-ja, Gjermani do të dilte nga NATO-ja, Shqipëria do të dilte nga NATO-ja. Bazat do të iknin fare nga territorit e tyre. Ke bazat e NATO-s në Shqipëri, Fred. Mos haro. Po.
ke ushtrin ton atje që jep kontribut financiar të çdo viti në çdo 4 vjet që ndahet buxheti i shtetit për NATO-n. Janë dy sektore që ndahet, drejtësia dhe shërbimi ushtarak që kanë buxhet. Pra qeveria shqiptare jep buxhet për NATO-n. Pra ushtria shqiptare ka kontributin në NATO. Nëse themi ne do kemi luftë, atëherë Kosova, Maqedonia, Shqipëria, Gjermania, Italia, Greku, Serbia etj. Duhet të dilnin automatikisht nga NATO dhe duhet të mos jepnin fare kontribut nga financiar të NATO-s. Dhe atëherë do të kishim një luftë. Ajo do të ishte lufta. Por përderisa janë në një traktat, nuk kemi luftë. Aleksandër, pas një 13 ditësh, 14 ditësh zhvillohen zgjedhjet në Kanada. Një që ka qenë që përpiqet sot kandidati kryesor ose kryeministri i përkohshëm Mark Carney, që është një globalist, një njeri i Davosit, një njeri i elitave globale të City of London, ish guvernatori i Kanadas, ish guvernatori i Bankës së Anglisë, njeriu që futi sistemin e këmbimit të parave mes juanit dhe parave të Evropës nëpërmjet sistemit swap të bankave të Britanisë, duke qenë guvernator i Bankës së Anglisë dhe duke futur juanin kines për të luftuar kryesisht dollarin amerikan në tregjet financiare, duke qenë një këshilltar i Trudeaus dhe sot duke u hequr sikur s'ka gisht në recesionin ekonomik të viteve të fundit Kanadas, që kur e kanë kontrolluar këta liberalët dhe pro-globalistët, dhe nga ana tjetër, pra është një njeri i elitës botërore që konkuron përballë kandidatit të djathtë, i cili s'po më kujtohet emri tash, është një njeri që kam lexuar një çik atë biografinë e tij, kurikulumin, dhe ka dalë nga shtresat e thjeshta të popullit. Ata patën dje një bisedë, një debat në një televizion kanadez që i ndoqa, dhe aty çështja ushtrua nga Mark Carney se kush do të ishte më fort për të kundërshtuar Trumpin, dhe kandidatin kundërshtar e quajti pro-trumpist. Pra kanë filluar terma nacionaliste të diskutohen ashtu siç ndodhi në Kanada para luftës me Rusinë, ku u ndan në dy pjesë ata rusisht folësit, aty domethënë gjithë popullatat të ngjashme me njëra tjetrën, rusët dhe ukrainasit, dhe u ndan në dy pjesë, në nacionalistë pro-Ukrainas dhe në kundërshtar të tyre që ishin pro-rus. Dhe pas këtyre konflikteve sigurisht filloi lufta pasaj, ku Rusia kërkonte të drejtat e këtyre popullatave që ishin pro-rusa. Ka filluar pak a shumë një skenar i ngjashëm dhe aty në Kanada pas deklaratave të Trumpit, dhe kundërshtari, ju kujtoj nëse e keni parë debatin, kundërshtari i Carneyt tha se këtu nuk shtrohet çështja kush është trumpist, pro-trumpist dhe kundër Trumpit, tha, por çështja shtrohet kush do bëj një Kanada më të prosperuar ekonomikisht, i tha, dhe juve e keni treguar veten dhe ju nuk keni një jashtëm, i tha, një outsider, po ju jeni një i brendshëm, sepse keni qenë këshilltari ekonomik dhe special i Trudeaus. Dhe e quajti si një njeri të klanit Trudeau, që i shërben klanit Trudeau, Mark Carney. Pra do të ketë ndryshime të këndvështrimeve të votuesve kanadezë. Si mendoni ju, kush mund të fitoj? Liberalët që janë pro-qenies Kanadas në kthetrat e Britanisë, apo ardhja të ngjashmeve me atyre që kryuan pavarësinë me 1766 në Shtetet e Bashkuara, dhe që kërkojnë një pavarësim dhe shkëputje nga mbrojtja e interesave të Britanisë dhe një bashkim në këndvështrim dhe në politikë me Shtetet e Bashkuara, sidomos me partinë republikane, duke përjashtuar demokratët e Bidenit dhe ata që kishin qenë më përpara, të cilët kanë qenë të ngjashëm me ideologjinë e Mark Carney dhe kanë qenë njerëz të dalë nga shkollat e globalistëve, pothuajse të gjithë presidentët e fundit, qoftë djathtë, qoftë majtë, qoftë demokrat, qoftë republikan në Shtetet e Bashkuara. Shiko,
Trumpi të mos të cekim thjesht si fenomen emri dhe si fenomen njerëzor. Trumpi është njeri dhe sot është në politikë, nesër do t'iki. Domthon cikli i politikës në sistemin amerikan është 4 vjet dhe 8 vjet. Nëse një president jep kontributin e caktuar dhe bën çështje madhore, zgjidh çështje madhore etj. Dhe pëlqehet në masivitet në situatën e brendshme, në popullatën e brendshme, ai rizgjidhet dhe 4 mandat dhe 4 vjet tjera, një mandat tjetër. Dhe nuk mund të vazhdoj më shumë se sa 8 vjet dhe ai shpallet si një hero, si një lider, si një vizionar etj. Që solli një zhvillim të caktuar të shtetit amerikan dhe kështu janë fut shumë element, shumë njerëz në historinë e Amerikës në atë status quo e asaj historisë që përfshihet periudhave. Pra, nëse e cekim në këtë lloj fazet, të mos ekzistojmë fjalën Trump. Trumpi është thjesht një lider i momentit, por atë çka po bën qeveria Trump, pra, fokusi është tek qeveria Trump si element, jo si Trump individualist. Republikanët në përgjithësi po bëjnë atë që nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Pra po bëjnë një ndarje midis globaliste dhe antiglobalistë. Trumpi në 2016-2017 në Organizatën e Kombeve Bashkuara ka mbajtur një fjali gati 2 minuta. 1 minutë e ca dhe tha, bota do i përka patriotë dhe jo globaliste. Pra, nëse flasim për globalistët aktualisht, janë antiglobalistë. Dhe Trudeau dhe gjithë qeveria kanadeze etj. Janë antiglobalistë, të cilët e kanë sjell Kanadan dhe çdo shtet tjetër antiglobalist e kanë sjell në këtë farë drejgjeje ku thot bota po shkon në atë dimensionin e kaosit të brendshëm dhe në atë dimensionin e cikleteve të brendshme. Pra, nëse flasim për akrepin dhe nëse flasim për anakondën dhe në përkën, dim shumë mirë unë dhe ti dhe çdo kush tjetër që këto lloj insektesh dhe këto lloj gjallesash vdekjen e kanë nga brenda. Në momentin që nuk kanë se çfarë kafshojnë, këta kafshojnë vetveten dhe helmojnë vetën e vet dhe vdesin nga brenda. Pra këto shtete po vdesin gradualisht dhe mënyra më e mirë dhe mundshme është që të bëjnë luftën deri në fund win-win. Domthon all win, të cilën nuk do ta fitojnë me sistemin amerikan. Trumpi dhe qeveria republikane, Trump aktualisht, po kërkon që të futet në historinë botërore, jo vetëm në historinë amerikane, por që historinë botërore, si një reformator që po e ndan sistemin gjeopolitik në antiglobalist dhe globalist. Kjo është ajo çka qeveria Trump po bën aktualisht dhe këto territore si Kanadaja, si Grenlanda, si Europa, si Britania, si Kina etj. Dhe si Rusi, pak a shumë e kanë kuptuar strategjinë e Trumpit dhe po ndryshojnë politikat e brendshme me shpejtësinë e erës, sepse siç e the dhe ti që ka front pro-Trumpit dhe front anti-Trump. Fronti anti-Trump është shumë më i madh se sa fronti pro-Trump. Ditë të them edhe diçka tjetër që fronti pro-Trump janë me mishe me shpirt që e duan vendin. Nëse unë flas me kaq emocion në këtë lloj opsioni, do të thotë që unë e du dhe vendin tim, unë e du dhe Shqipërinë. Pra Shqipëria nuk ka sistem globalist dhe antiglobalist. Në Shqipëri ka vetëm antiglobalist. Po, kanë qenë tu po gati 200, këto kanë qenë jo këto në 100 vjet e fundit nga 45 deri më sot. Kanë qenë gati 250 vjet antiglobalistët që kanë qeverisë Shqipërinë. Pra nëse flasim në këtë lloj kuadri, në këtë lloj aspekti, Shqipëria do t'i marrë fund dhe Shqipërisë sistemi antiglobalist dhe globalist. Besoj se shumë mirë ti vjen nga një ideologji politike e ballit kombëtar e cila ka pas Mithat Frashi. Po. Mithat Frashi është një nga figurat që i ka gjujt fort sistemit antiglobalist. Në literaturën e tij politike ka qenë pro-globalizmit dhe antiglobalizmit. Po ta lexosh me kujdes në rreshtat që ka citua ai dhe ca ka shkruajtur ai. Fanoli po ashtu. Pra ne kemi pas rilindas të cilët kanë qenë pro-globalizmit dhe antiglobalizmit. Kemi pas Luigi Gurakuqin. Luigi Gurakuqi ka qenë një politikan dhe i diplomat i jashtëzakonshëm i kalibrit
të geopolitikës globale. Ku janë këto figura? Pse nuk funksionon këto në sistemin politik Shqipëri? Sepse ishte sistemi globalist dhe antiglobalist. Antiglobalisti, siç e thash, është në numër shumë më i madh se sa sistemi globalist. Nëse flasim për patriot të vërtet, nuk mundemi të flasim që Fredi, Aleksandri apo tjetri përbën një numër. Se këto lloj njerëz që janë pakic, antiglobalizmi e ka mbyt me para, me korrupsion, me stres, me logjik të ftohtë, me ndryshim burimesh njerëzore, siç e ndryshojnë. Do të thuash globalistët, jo antiglobalistët, globalistët. Unë preferoj të quaj antiglobalist pjesën e globalizmit sotëm. Po pra. Nuk mund t'i quaj nacionalist dhe globalist, po unë i quaj antiglobalist dhe globalist. Pra globalistët i quaj nacionalist, që mundohen të mbajnë tokën dhe planetin dhe rregullat e natyrës në atë udhëzimet e krijuesit, dhe antiglobalistët po mundohen që të shfaqin atë çka nuk është e shfaqur. Që do thotë që ata thonë planeti Tokë është e rrumbullakët, planeti Tokë është me hënë dhe shkon njeriu atje në NASA etj. Pra, unë kështu preferoj ta quaj antiglobalist dhe globalist. Dhe nëse flasim aktualisht për situatën e brendshme dhe situatën e jashtme, ne kemi një luftë të jashtëzakonshme midis burime njerëzore që e duan çdo shtet të botës, që i përkasin, siç jemi edhe ne shqiptarë që e duam Shqipërinë, edhe na dhem shpirti kur e shohim Shqipërinë duke vujt dita ditës. Ashtu ka dhe rusë që e duan Rusinë, ashtu ka dhe amerikanë që e duan Amerikën, ashtu ka dhe kinesë që e duan Kinën, ashtu ka dhe kanadesë që e duan Kanadan. Pra, ato që e duan vendin e tyre, ata janë pro reformës që po bën Trumpi aktualisht. Patjetër. Aleksandër, edhe një pyetje kështu për në lidhje me Trumpin. Trumpi ka deklaruar që me të ardhur në Shtëpinë e Bardhë, në presidencë, do të vendoste një paqe shumë të shpejtë midis Rusisë dhe Ukrainës, ose perëndimit dhe Rusisë, sepse në fakt në Ukrainë është bërë proxy war nga ana e perëndimit, ku përfshiheshin dhe Shtetet e Bashkuara, dhe kjo ishte një luftë që si përkiste Trumpit, por që në fakt u hap nga paraardhësi i Trumpit, nga Bideni me shok, të cilët me politikat e tyre duke ju afruar vazhdimisht Rusisë, e detyruan Rusinë që të mbrojë duke sulmuar, duke zgjedhur këtë lloj taktike. Si të duket që po ecin bisedimet, mos ka një ngecje dhe një vonesë në bisedimet në Riyadh dhe në Stamboll nga këto komisionet që janë caktuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia, dhe a do të mund këto dy shtete, këto dy superfuqi ushtarake të formësojnë paqen botërore dhe rendin e ri botëror pa pjesëmarrje në bisedimet të Shtetet e Bashkuara dhe fuqive të tjera të mëdha si Kina, Japonia dhe ndonjë vend tjetër që është në rritje dhe në zhvillim, siç është Turqia ose vendet të tjera të Amerikës Latine, të cilat ose të oqeanisë, të cilat dhe ato kanë pretendimet e tyre në rajonale gjeopolitike. Si mendon, mund të vendosin këta dy lidera një rend të ri botëror nga bisedimet e paqes, që do nga rezultati i bisedimeve të paqes? Mund të ndodhë kjo që thu ti, por unë do të përkufizoj diçka tjetër. Ne nuk jemi në rangun që dy liderë të dy shtete që quhen mesatarisht të mesme të vendosin një politikë të madhe dhe të përcaktojnë vijat e kuqe për X apo Y strategji. Kjo do të vendoset me një konsensus. Shiko, Gjermania ka GDP-n 4 trilion dollar, kurse Bashkimi Evropian e ka 22 trilion dollar, Kina e ka 19 trilion dollar, kurse Rusia e ka më pak se 2 trilion dollar GDP-n. Kështu që bëhet fjalë për një shtet vogël si Rusia, e cila në fakt është superfuqi ushtarake, bërthamore dhe Shtetet e Bashkuara. Shiko, nuk po flasim
këtu se sa trilion është ky shtet dhe sa trilion është ai shtet. Se po dalim domon sa ka një person, një influencer apo sa ka ai tjetri. Ka 40 ti the 40 trilion, right? Kush jo? Pak ashtu. Jo. 4 trilion, sa ishte Po Gjermania është 4 trilion po. Okej, 4 trilion. Bashkimi Evropian është 23 trilion. Po, s'janë asgjë. Unë zora para ca ditësh një Shtetet e Bashkuara janë 27 deri 30. Po, unë zora një hartë GDP-e botërore para ca ditësh në rrjetin tim social. Që do thotë, vetëm Amerika ka gjysmën e GDP-s botërore. Pra nëse flasim që GDP-a botërore shkon në 62% aktualisht, 32% ka qenë më përpara, tani ka rënë diku ke 28-29% Amerika. Pra Amerika akoma vazhdon që ndroj në gjysmën e GDP-s globale. Dhe me një popullat më të vogël se sa Kina, më të vogël se sa gjithë Bashkimi Evropian, po të përfshihen e tjetër. Pra Amerika pa aleancën e vet, gjithë përfshirëse shkon në gjysmën e GDP-s botërore, që do thotë Kina dhe Bashkimi Evropian dhe Anglia nuk e mundin dot fuqinë amerikane. Që do thotë dhe Rusi të bashkohet me Brexit, që e the ti mos i për që Rusi po lund dy standarde e tjetër, nuk intereson Amerikës as loja politike e Rusisë. Amerikës i intereson vetëm loja e brendshme dhe loja e ndarjes shapit nga sheqeri midis patriotëve dhe globalistëve, si mund ta dush ta quajnë në mënyrën tënde. Po unë e quaj antiglobalistë dhe globalistë. Dhe në këtë lloj aspekti, sado bota të shkojë domon në marrëveshje dhe në një status quo të caktuar midis dy shteteve si Turqia etj, Rusia, këto nuk përbëjnë faktorizim. Faktorizim bën ai që ka peshë më të rëndë ekonomike. Këtë duhet kuptu. Nëse një multimiliarder ulet në tavolinë me një hallexhi, nuk ka një kontratë bashkëpunimi. Nëse një multimiliarder ulet në tavolinë me një multimiliarder, atëherës do ketë një kontratë bashkëpunimi. Nëse qeveria amerikane pa aleatë e saj do ulet në tavolinë bisedimesh për të zhvilluar sistemin e ri dhe këto lloj ngërçes që kanë bota sot, do të ulet me gjithë shtetet që të bëjnë barazinë e asaj GDP-s që ka Amerika. Pra gjysmën e GDP-s që ka Amerika duhet të ulen gjithë shtetet në tavolinë me Amerikën dhe ta zgjidhin shapin nga sheqeri. Nuk mund ulet një shtet si Turku me Rusin apo Kina me Gjermaninë etj. Këto nuk janë asgjë. Harojeni 4 triliard dollar, 10 triliard dollar nuk janë asgjë. Qeveria amerikane po të doj mrena një muaji e zëvendëson atë stasinë e parave që ka Gjermania, sepse dollari amerikan pritet brenda territorit amerikan. Nuk e di sa e dini ju. Pritet brenda territorit amerikan dhe një urdhër nëse qeveria amerikane jep Fedit që të pritet dollari pa shkputje 24 orë në 31 ditë që ka muaj, zëvendëson jo vetëm Gjermaninë në ato 4 triliard, po zëvendëson shumë shtete. Pra mbushet dynjaja me dollar edhe dal një ashlohet euro, poundi etj. Në këtë lloj sensi, po e them që pa Amerikën nuk do ketë konsensus, nuk do ketë barazim dhe nuk do ketë diskutime të asnjë lloj rangu tjetër botëror, qoftë politik, qoftë ekonomik, qoftë diplomatik dhe qoftë dhe social. Këtë haronja, Amerika është numri 1 faktori që çdo tavolinë duhet të jetë prezent. Nëse Amerika nuk do të jetë prezent e çdo tavoline, atëherës këto nuk do të quhen marrëveshje, këto do të quhen marrëveshje kuklla, të cilat është thjesht propagandë që po bëjmë diçka dhe asgjë, pastaj më mrapa do duket që ata s'kan bërë asgjë. Siç kemi shumë lëvizje të G20-s, G8-s, G7-s, që shumë qeveri pa prezencën amerikane kanë qenë dhe kanë mbledh me shpejtësinë e erës qeveritë respektive edhe kanë realizuar disa takime të fshehta etj, por që nuk u kanë zhvilluar më pas dhe nuk kanë pas rezultat impakt në politikat e tyre të brendshme dhe të jashtme gjithashtu.
faktori amerikan është i domosdoshëm dhe sidomos kjo ndarja që po e them unë gjeografike e botës midis patriotëve dhe globalistëve apo antiglobalistëve dhe globalistëve, kjo do ta ndaj se kush dhe si dhe qysh do të jenë traktatet edhe marrëveshjet e viteve që do vinë më prapa. Dekada dhe shekuj që do vinë më prapa. Asnjë marrëveshje që po bëhet aktualisht, asnjë diskutim që po bëhet aktualisht nuk ka sens. Të gjitha janë të vdekura. Këtë ta haroj Gjermania, ta haroj Turqia, ta haroj Rusi, ta haroj Britania, nuk kanë si forcë. Le të bashkohen ata, le të bëjnë BRICS, le të marrin dhe Indin, le të marrin dhe Pakistanin, le të marrin dhe Bangladeshin, le të marrin çdo shtet që kanë popullat. Nuk bëhet fjalë për popullat, bëhet fjalë për kapital, bëhet fjalë për sasi parash. Paraja është dominancë, paraja zëvendëson çdo gjë që sot bëhet fjalë që ka fuqi. Gjo Aleksandr, Nuk po flasim për Shtetet e Bashkuara që në fakt janë një shtet unitar që përbëhet nga 50 shtetet të vogla brenda një federate. E thash dhe njëherë kanë GDP-n rreth 27 trilion dollar. Kurse Evropa se ka shifra të ndryshme, disa thonë që e ka 32, disa thonë 27, disa thonë 29. Jo, mos e ngatro, është përqindja e GDP-s globale. Nuk po them, nuk ka lidhje me atë, me përqindjen globale, po them si madhësi ekonomie, është rreth 27-28 trilion dollar, është ose 30 po e llogarisim Shtetet e Bashkuara për saksim të atyre që thatë juve, kurse Evropa e ka nga 21 thonë deri 25 trilion dollar. Pra e ka 85%, gati 90% të GDP-së së Shteteve të Bashkuara. Dhe Kina njëkohësisht është ke 20 trilionët, 19-20 trilion dollar e ka GDP-n. Dhe të dyja bashk shkojnë të paktën ja 43-44, pra e kalojnë GDP-n e Shteteve të Bashkuara edhe 25 ose 30% këto. Evropa nuk mund të anashkalohet. Ky është mendimi im. Domethënë Kina, kjo Rusia dhe Shtetet e Bashkuara e kanë të vështirë të vendosin një rend botëror pa Bashkimin Evropian. Vendosja e një rendi botëror pa Bashkimin Evropian sigurisht që do të sjellë një luftë shumë shpejt. Ky është mendimi im, koha do ta vërtetoj. Tashi, Aleksandr, unë doja t'ju pyesja një çik për ngjarjet në Shqipëri. Ju e ndiqni, ne jemi në prak ti ke qenë njeri aktiv kur ke qenë këtu në Shqipëri, e ke ndjekur politikën, unë e di mirë. Ashtu edhe sot, se të shikoj që bën postime në rrjetet e tua sociale, i shqetësuar domethënë për situatën politike dhe ekonomike në vendin am. Si e shikon situatën e deri sot me qeverisjen e të majtëve të cilët për së vërtetës të dyja dhe Partia Demokratike kur ka qenë në pushtet dhe Partia Socialiste sot kanë qenë qeveri të lidhura shumë fort me këta globalistët i quaj unë, këta leftistët, këta që luftonin kundër vlerave të familjes. Partia Demokratike ishte ajo që filloi para me legjislacion të lejonte këto promovimin e antivlerave të këtyre OIF-ve që janë kundër familjes edhe që kanë agjendat e tyre degenerimin e shoqërisë njerëzore dhe të fëmijëve tanë. Dhe më pas këtë e ngritën në art disa mostra si Erion Veliaj me atë grupin mjaft dhe GNTH, më pas dhe të sponsorizuar nga globalistët e mëdhenj si George Soros me fondet e tyre, duke gjetur ca kalamaqër pervers të cilët ju përkushtuan për përfitim ekonomik dhe për pushtet këtyre agendave, dhe sidomos kreu i tyre që ishte mi pjekur Edi Rama, që kishte qenë një antar i OIF-ve të George Sorosit në Shqipëri, së bashku me disa pervers të tjerë të cilët
ishin të gatshëm të shisnin dhe nënën dhe babain për përfitime ekonomike dhe për pushtet, siç kanë qenë ca tje, ku di unë, që ishin ca me mbiemër salat, ca që ishin shërbëtor të ndyrë të tuajve. Tashi jemi me një opozitë që sa ka filluar të ribashkohet nga lideri historik Sali Berisha, i cili është shpallur në fakt non grata nga këta globalistët, nga sekretari kaluar i shtetit Blinken, Antony Blinken, dhe ndërkohë ka ardhur një njeri i afërt i rrethit të Trumpit që e ka ndihmuar atë në fushatën zgjedhore të fundit, ai Lacivita, si quhet. Dhe njerëzit mendonin se do të kishte një afrim midis administratës së re të Trumpit dhe leadershipit aktual ose liderit Sali Berisha, madje në këto rrethet e PD-s është folur që ka kohë që flitet që në mendimin e këtij Lacivitës do t'iqeshe non grata dhe Shtetet e Bashkuara do të mbështesnin zyrtarisht të hapur nëpërmjet njerëzve të tyre këtu ardhjen në pushtet të Partisë Demokratike dhe ndrimin e kuajve të pushtetit. Zgjedhjet janë më 11 maj, nuk kam shumë, kam më pak se një muaj, jemi në datën 14 sot dhe a 15 sa është 15 sot dhe si e shikoni ju situatën e përgjithshme të Shqipërisë politike dhe ekonomike dhe gjeopolitike? Pikërisht. Unë do e kap në këtë formë diskutimin e kësaj pyetjes tënde, e cila predisponon me 1991-shin. Wilson Ahmeti ka firmosi dokument që qarkullon në përjet, edhe kanë shpëndar shumë njerëz, përfshi dhe njerëz të miq tonë të përbashkët që ne i njohim, që ka sjell Ramiz Alia Sorosin në Shqipëri dhe me urdhër qeveritar në atë kohë, duke i hap hapësira në Ministrinë e Kulturës, zyra etj që është Sorosi të shtriheshte dhe të krijonte atë formulën e tij të shoqërisë hapur, që të krijonte tranzicionin në Shqipëri, duke sjell median, duke sjell politikën aktuale, duke sjell dhe shoqërinë civile dhe ekonominë në një tranzicion demokratik dhe një tranzicion kapitalist. Pra në midis komunizmit dikushëm dhe kapitalizmit aktual. Gjë që nuk ndodhi, sepse ne mund të kemi transformim të Shqipërisë, kulla, biznese, makina të bukura, njerëz që kanë para, që prishin, bëjnë pushime etj, dhe studio televizive luksi që nuk i ka Europa dhe Amerika, studio që i kanë televizion në Shqipëri etj që janë shifra shumë të frikshme, dhe po të futet një audit i brendshëm i politikës brendshme, sa politikës brendshme dhe politikës jashtme do dalin si të kapur se ku i kanë gjetë këto para këto për të bërë këto studio madhore. Pra nuk po kapim këto pjesë. Fasada, siç e përmend edhe ti, ekziston në Shqipëri, por brendësia është ai transformimi midis elitës vjetër që kanë qenë në sistemin post-komunist në sistemin tranzicion aktual. Ne vazhdojmë akoma të jemi me atë sistemin arno se diku do dalësh. Kushtetuta e Shqipërisë është arnuar nga viti 91 edhe deri në ditën e sotme, duke mos ndryshuar ligje dhe projekte madhore që duheshin transformu Shqipëria nga sistemi komunist në sistemin demokratik real. Shqipëria nuk ka një sistem demokratik real. Shqipëria ka një sistem tranzicion post-komunist, që do thotë, njerëzit kanë hequr pallësyt e vjetra dhe kanë veshur Gucci, Armani, Versace etj dhe kanë ndryshuar pak atë ekonomi nga një rrogë që merrnin diku ke 17-18.000 lekë si nën punës dikur, sot marrin 3-4 milion, 5 milion, edhe ca benefite rrugës, duke përfshi këtu Toyota Yaris, parcelat me ashashe, ku ta diun se tash. Pra nuk po kapim këto situata.
Po kapim situatën që vetë shoqëria hapur solli nga viti 91 deri më aktualisht ku jemi sot. Të dy tempujt, të dy kolonat PD-PS janë një sistem luajal me sistemin e vjetër, sistemin post-komunist të Ramizalis. Këta janë të krijuara nga Ramizalia për të qeverisë këtë tranzicion dhe për ta majtë të tranzicion sa më e gjatë, sa më të kapur. Shqiptarët duhet ta kuptojnë një gjë, që nëse po kap një emër kështu sporadik që po na vjen ndërmend. Muslymi. Nëse Muslymi shkon tek PS-ja, dhe PS-ja ka një miting, ka një tubim aktualisht. Dhe mas 4-5 orësh ka PD një tubim tjetër dhe shkon Muslymi prap tek PD-ja, klasës politike nuk i prish asnjë punë. Po në fakt Muslymi është me asistencë sociale, merr 40.000 lekë në muaj. Ose një pension, se është pensionist dhe ka atë alternativën që do t'i gjejë të dy klasat politike. Klasës politike nuk i prish asnjë gjë. Pse? Sepse Muslymin e kanë në kafaz, e kanë në kuadrat. PS-ja dhe PD-ja kanë futur kuadrat. Dhe ka do të shkojë Muslymi prap brenda territorit është. Pra, vota është një shprehje e Stalinit shumë e famshme që le të quhemi si demokraci, le të votojnë njerëzit, leri njerëzit votojnë, le të quhet si demokraci, është shumë e rëndësishme kush numëron. Pra, nëse flasim për terma demokratik, nuk po flasim për terma turmash, zgjedhjesh, partish politike etj. Është shumë e rëndësishme kush numëron. Numëron Fondacioni Soros në Shqipëri, numëron Katovica, numëron Ramizalia me 2 kolonat kryesore PD-PS. Dhe gjithë partitë e tjera që kanë ardhur si pjellë e tyne janë tentakula, molekula të dy poleve PD-PS, 2 kolonave. Ky lloj tempulli duhet shkërmoq, duhet bi. Unë ditë ju them, nga viti 2011 e kthej, PD-ja ka pas një rrënje drastike dhe do të shkojë drejt shkrirjes. Fundi, cikli i PD-s është mas 12 majit dhe këto zgjedhje ka një pakt, siç është pakti i kodit zgjedhor 2008, se edhe ai është vendimari i këtyre zgjedhjeve. Mas 2008-s, ngjarjet e 2011-s, 2013-s, 2017-s, 2021-shit, 2025-s, 2027-s dhe deri në 2030-ën janë ngjarje të ndërtuara, janë të lidhura hallk mas hallke me kodin zgjedhor të 2008-s. Këto duan me mish dhe shpirt ta mbajnë sistemin klektokratik që ka ndërtu vetë dhe duke thënë pjesës tjetër, shikoni ndërkombëtarëve, shikoni se ne kemi popullat, ne po zhvillojmë demokraci, ne po ndërtojmë kapitalizëm, ne po ndërtojmë zhvillim ekonomik, ne po ndërtojmë kulla, po ndërtojmë këta etj. Edhe populli na do, kështu që juve nuk mund të na zëvendësoni kollaj neve sepse ne jemi këtu me atë vullnetin e këtyne. Pra, është një qark, është një rreth vicioz që është krijuar nga viti 91 e deri më sot. Ke ngjarjet e 95-s, ke ngjarjet e 97-s, ke ngjarjet e 98-99-s midis Shqipërisë dhe UÇK-s, Kosovës, ke ngjarjet e 2000-shit, transformimi i gjithë parave të firmave piramidale në investimin e medias, ekonomisë etj. Që i morën nga hiçi dhe i vunë me pika mbi i mos përmendi me emra këtu personazh shumë të rëndësishëm në Shqipëri që kanë qenë duke luajtur bixhoz letra dhe i kanë marrë dhe i kanë bë president të firmave shumë të mëdha që operojnë $100 miliona sot në vit dhe të mediave shumë të fuqishme që supozohet që kanë shifra investimesh të frikshme mbi $400 milion, mbi $500 milion investime me resurse digjitale etj. Jo vetëm në Shqipëri, po edhe në treva, domethënë që janë shtri. Fakti që ne jemi këto pikë duhet kuptuar diçka. Kjo do të jetë e përkohshme. Nëse këto zgjedhje do i fitoj e Majta, që shanset i ka t'i fitoj e Majta pa diskutim. Jo se unë jam i Majt, s'ka lidhje fare, nuk ka lidhje Aleksandri, unë jam i depolitizuar, unë jam i pa parti.
edhe unë e shoh me gjaktësi situatën nga lart. Domthon, kush gjykon emigrantët dhe diasporën që janë të politizuar e ka shumë gabim. Diaspora i ka sytë e hapur dhe e sheh me atë lupën e madhe sistemin politik dhe kalkulimet e brendshme se çfarë bën atje. Ne këtu e shohim me një gjaktësi shumë të lartë. PS-ja do ta marri dhe këtë mandat sepse është midis PD-s dhe PS-s një pakt i fshet i kodit zgjedhor 2008 dhe aktualisht midis të vjetrit dhe të vjetrit. S'du t'i përmend me emra se kam shumë kritika nga miq që më kanë thënë aman mos na i gacmo lideret e tjerë. Unë nuk jam këtu për të shpall armiqësi, por jam këtu për të thënë që këta nuk janë armiqt vetëm të Aleksandrit, janë armiqt e çdo shqiptari që ka trun kokë dhe e kupton realitetin se ku është. PD-ja dhe PS-ja do të vazhdojnë të bëjnë kompromise midis njëra dhe tjetrës për qeverisë. PS-ja aktualisht do ta marrë mandatin sepse PD-ja i ka garantuar që do t'japi mandatin dhe PS-ja ka garantuar që unë nuk do të prek ty interesat e tuaja dhe familjarëve tuaj dhe bizneseve që ke XY. Ke shumë njerëz në aspektin e PD-s brenda që punojnë aktualisht tek Fondacioni Soros dhe marrin rrogë. Marrin rrogë te Fondacioni Soros dhe janë këshilltar të liderit blu. Po ashtu ke edhe tek PS-ja, po ashtu ke edhe tek partitë e tjera. Pra, të gjithë gjërat që kanë ardhur gradualisht nga 91 e këtej janë produkti i Fondacionit Soros. Unë nuk kam besueshmëri që ne do kemi një rezultat pozitiv dhe jemi këtu ku jemi. Të nderuar shikues, shohim që u ndërprer komunikimi me Aleksandrin. Ndoshta i ka rënë bateria. Jo, nuk më ka rënë bateria, por pata një interferencë. Tyri në një thirrje tjetër e brendshme. Po. Po mirë. Mirë, Aleksandr, atëre të pyes edhe për diçka. Unë sot Albin Kurti ka dhënë dorëheqje nga si kryeministër. Nuk e di më është ndonjë veprim i tij taktik dhe ai ndoshta përsëri mund të bëjë në një qeveri, të krijojë një mazhorancë të brishtë brenda Kosovës, por mund të jetë edhe një dështim i përpjekjeve për të krijuar mazhorancë me ndonjë nga këto forcat e tjera politike, të cilat kanë qenë opozitare. I dashur Fred. Shiko, unë më fal për atë ndërhyrje me një telefonatë dhe jo, si e mendon situatën? I kisha iden duke zhvilluar. Tani, pse e thash unë që PS do t'i fitojë këto zgjedhje? Sepse PS-ja do t'i fitojë këto zgjedhje për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në Kosovë. E njëjti trend politik do të shkojë edhe në Shqipëri si në Kosovë. Pra, nëse Albini i fitoi zgjedhjet në Kosovë me një frustrim masivisht që thoshte 500.000 vota etj, duke bërë propagandë kështu, dhe u sfomu mas zgjedhjeve, aktualisht kemi një dorëheqje. Unë e pash lajmin që ai ka dhënë një dorëheqje, nuk e dim se sa do zgjasë ajo zgjedhja e tij e dorëheqjes, a do të jetë reale apo do të jetë surreale që ai do të përgatitet për diçka tjetër, por di të them diçka që politika në Kosovë dhe politika në Shqipëri janë si motra, janë njësoj. Sepse Fondacioni Soros në Kosovë dhe në Shqipëri është shumë dominant. Dhe dy liderët aktualisht, Albini dhe Rama, janë dy faktorët kryesorë të Fondacionit Soros në Shqipëri, që po mbajnë Fondacionin Soros. Dhe po glabrojnë dhe po hajnë çdo faktor tjetër që po del si ajo fryti organik dhe natyral brenda këtyre dy territorëve. Qeveria amerikane, prap du me lidh me qeverinë amerikane. Qeveria amerikane i din këto dhe i kanë agjend, dhe i din se kush është Aleksandri, kush është Alfredi, kush është Albini, kush është Edi Rama, kush është Sali Berisha etj. Pse nuk ja kanë heq non gradën Berishës aktualisht? Sepse Berisha ka bashkëpunuar ngushtë me fondacionin gjithë këto vite.
Ka njerëz që paguhen nga fondacioni, këshilltarët e tij, si Alfred Lela. etj. Pra, ka kryetar partish që janë sekretar, kryetar, nënkryetar, gjitha me një person, si kryetari i Partisë Republikane në Shqipëri, që flitet e shumë çështje tjera. Pra, kemi një kolaps të burime njerëzore, të resurseve atje, që kjo duhet marrë fund, Fredi. Dhe këto zgjedhje janë definitive. Pse janë hedh 9.2 miliard, 9.2 milion dollar gradualisht në rritje sipër në KQZ-n shqiptare, u nis me 240 milion lek shqiptari fondi për zgjedhjet e aktuale dhe shkoi në 9.2 milion dollar domethënë fondi i zgjedhjeve aktuale të 2025. Edhe përsëri rezultati i zgjedhjeve vonon ndoshta edhe me javë. Dhe pikërisht, dhe kjo është për shkak se këta duan ta marrin me forcë, me dhunë çdo gjë që u përket këtyre. Është shumë e frikshme koncepti politik bërjes në kokën e këtyre. Është tamam e shkruar si ka ajo letra që Ramiz Xhalia u dha shumë njerëzve të byros politike dhe u tha, pushtetin e kemi marrë me dhunë dhe do ta mbajmë me dhunë. E kemi marrë me gjak dhe do ta mbajmë me gjak. Këto e din shumë mirë atë. Këta janë pinjollët e tyre. Këta janë sistemi i tyre, kjo është sistemi kalbur. Dhe këto duan ta marrin me shpirt atë lloj sistemi atje. Dhe kush është kundra këtyne është armik i përbetuar i tyre. Si edhe unë që kam qenë një ndër të akuzuar që armiku kryesor i tyre, sepse kam thënë të vërtetën. Dhe kjo është e vërteta them. Ndërkohë janë krijuar një numër i madh i partive të vogla, janë krijuar ndoshta një dyzinë me parti të vogla që janë në duke jashtë kontrollit të PD-s dhe PS-s, pasi nuk janë në koalicion me to. Janë disa parti në fakt që kanë bërë koalicion brenda PD-s, që votat e tyre mos i marr një pjesë PS-ja kur të digjen, i merr të gjitha PD-ja brenda koalicionit, kurse një pjesë tjetër s'kan pranuar të bëjnë koalicion as me Partinë Socialiste, as me Partinë Demokratike, por kanë dalë të vetme. Juve ndiqni këto, janë njësër partish, është ky Arlind Qori që përpishet të krijojë një parti, do më thënë ultra të majt, tip marksiste, është një parti tjetër që drejtohet koalicion nga Dashej dhe ai Ali Bejaj, është një parti e drejtuar nga zonja Elena Kocaqi, e cila është një vetmja grua ndoshta kryetare dhe një figurë simpatike në opinionin publik, me ato tezat e veta që elaboron prej vitesh dhe me librat e veta. Ka disa parti të tjera e këtij zotit Sheu, se s'më kujtohet emri, ka qenë deputet nga Vlora i Partisë Demokratike. Agron Sheu është kjo parti e këtij Adriatik Lapajt, është një parti tjetër ati që është në aleancë me Adriatik Lapajt, s'po më kujtohet emrat, se janë shumë, dhe është kjo partia Adheu, e drejtuar nga Kreshnik Osmani, dhe ka dhe disa partit tjera që nuk po më kujtojnë tashi, që kanë dalë më vete. Si mendon ti, mund të lozi mund të kenë ndonjë ndikim këto, mund të fitojnë ndonjë vend në parlament? Asnjë ndikim, po ndesha të cek diçka. E para punës ta nuk po bëjnë transparencë, edhe këto partitë e vogla, nuk po bëjnë transparencë burimet ekonomike ku i marrin, që bëjnë lojë të caktuar. Dhe e dyta, si mund të garantoj një që s'ka pushtet fare, mund t'i garantoj një popullate që shikoson do të sjell tjerë. Pra duke e caktuar lojën politike që 12 e vendosin. Siç e thash më sipër, Stalini tha që lejt votojnë dhe ta njohin demokracinë, po është shumë e rëndësishme se kush i numëron votat. Kjo është ajo që dy partitë e mëdha numërojnë votat. Këta nuk kanë, ti e di shumë mirë se ke qenë dhe deputet vet, dhe kryetar dhe antar i disa komisione ligjore etj. Tani do të ceki diçka.
KQZ-ja ndahet me antar KQZ-je. Është kryetari KQZ-s është Celibashi, PD-ja ka 2, PS-ja ka 3 dhe një i takon një partije që është majoritare, që përmbushet numri mbi 10 deputet parlament e sipër. Nëse ti nuk i ke 10 deputet e sipër, ata nuk t'japin një antar KQZ-je. Kush ka antar KQZ-je ka të drejtën të numëroj votat dhe të shikoj votat e veta. Të tjerët janë thjesht monitorues, thjesht vëzhgues. Pra ti si anë vëzhgimi, se gjithë kemi eksperjenca. Më përpara janë komisionet e numërimit që janë para KQZ-s, në KQZ pasaj bëhet vendosja e rezultatit, po dhe gjyqet për ato që rivendikohen. Unë po e ndaja pak në mënyrë sporadike. Ato antarët e KQZ-s që i kanë partitë, japin verdiktin përfundimtar. Japin situatën e zhvillimit të zgjedhjeve. Pra, ata kanë dhe vëzhguesit e tjerë që marrin informacion nga tereni dhe si shkon situata e tjerë dhe japin verdiktin përfundimtar. Nëse ti nuk ke një antar KQZ-je në KQZ me Celibashin atje, ti nuk ke numrues, pra ti ke vetëm vëzhgues. Edhe në komisionet e qendrave të votimit ku bëhen dallaveret nuk kanë, në komisionet e numërimit nuk kanë. Ti nuk ke numrues, ke vetëm vëzhgues. Dhe vëzhguesit janë dore 2 dhe dore 3 e panelit, pra janë shumë larg. Që aty mund të manipulohet situata dhe po nuk patë numrues, ikën vota, rreshket. Kupton? Këto partitë e vogla janë fluks sapuni sepse nuk kanë asnjë forcë që të kenë në KQZ një antar KQZ-je. Po s'patë mbi 10 deputetë sipër në parlament, nuk ka antar KQZ-je. Kjo është vendosur me kodin zgjedhor 2008. Nëse 2 partitë e mëdha kanë cimentuar situatën, partitë e vogla janë të vdekura. E dyta. Sa ka ngel popullat Shqipëri i dashur? Ka ngel 2 milion e gjysmë diçka e tillë? Po. Në 2 milion 1 milion pak janë larguar këto 12 vjet që ka ardhur Partia Socialiste në pushtet. Okej. Në 2 milion e gjysmë banor, 2 milion e 700.000 banor. Tani, në këtë 2 milion e 700.000 banor, duke ka pushtetin qendror dhe pushtetin vendor, janë mbi 1 milion e gjysmë të punësuar në administratën shtetërore. Pushteti qendror dhe pushteti vendor. Jo, janë më pak, 200.000, po kanë familjarët e tyre dhe do më thënë shkojnë 400-500.000 me familjarët. Sa 200.000 që janë në administratë, shkojnë me për shembull me prindrit. Po flasim pushteti vendor dhe pushteti qendror. Po 200.000. Pushteti lokal dhe pushteti qendror. Po 200.000 të punësuar. 192.000. Okej. Në 192.000, sa kemi pensionistë aktualisht? Jo, këtu s'ka pensionist, këtu janë të punësuar. Janë rreth 500.000. Janë rreth 500-600.000, 700.000 mund të jenë, nuk e di mirë. Po, politika është matematikë. 200.000 kemi në sektorin publik që punojnë në sektorin administrativ. 700.000 kemi në pensionist. I bie 1 milion. Pra 1 milion e 700.000 gati janë sektor 200.000 janë para votus, do më thëmë poshtë 18 vjetëve, 200-220.000. Më kupton? Po, tani, nuk po i kapim këto para votusit, se këto para votusit nuk votojnë. Po, dakord. Pra kemi gati 1 milion e gjysmë banor, që nuk që janë të dalluar se ku e kanë votën. Po kemi edhe gati 200-300.000 njerëz tjerë që janë me nevojë ekonomike, me social, me ndihmë ekonomike. Apo jo? Po nuk e di numrin e saktë këtyre. Po e zem po janë rreth 40% e popullsisë që jetojnë në kushte shumë të këqija ekonomike, që marrin rreth $2 në ditë të ardhur. Pra, në totalin e këtyre shkojnë gati 2 milion. 700.000 që kanë ngel 2 milion e gjysmë që thamë neve në fillim. 2 milion e 700.000, pra 500.000 dhe 700.000 janë elektorat gri që akoma nuk kanë një përcaktim politike atje. Pra kjo 500.000 mund të jetë sektori biznesit, mund të jetë sektori privat, mund të jetë sektori që akoma janë të papolitizuar dhe nuk e gjen dot veten, dhe kjo 500.000 do të bëja të diferencën. Por kjo 500.000
është e përcaktuar prap nga klasa politike e vjetra PD-PS që detyrimisht me lidhje të ngushta familjare, me shantazhe politike, me kërcënime etj, aty në do të merret vota. Pra partitë e vogla nuk kanë sens sepse thash që nuk e numërojnë dot votën se nuk kanë komisioner dhe nuk kanë numërues atje. Në momentin që nuk ke komisioner dhe në momentin që nuk ke numërues, nuk mundesh të finalizosh votën tënde. Pastaj të dalim ke situata se si kanë zhvilluar gjërat. Kemi në retrospektiva shumë parti tjera të cilat u krijuan edhe u krijuan nga pakënaqësia e politikës vjetër. Për shembull, kemi partinë e Pascal Milos, kemi Gjinuçit, kemi partinë e Bamir Topit, kemi partinë e Spahiut, kemi gjithë këto parti. Ku janë sot, zotëri? Nuk ekzistojnë. Pse? Sepse kafshata e madhe nuk i ka lënë të ekzistojë. Dhe PSD-ja e Gjinushit u shit tek Tomdoshi, Milo e shiti diku tjetër, dikush tjetër bën një pazar në Rogoz dhe ja dha dikuj tjetri që sot është në Burg, dhe tjerë. Pra, dihet, dhe këto partitë e vogla do bëjnë pazar. Edhe sikur një deputet ta nxjerrin në parlament, se më shumë nuk nxjerrin dot partitë e vogla, po themi për numrin e propagandës që kanë bërë, një deputet, ai deputet nuk do të ketë fare sens peshe në parlament. Ti e di shumë mirë që të futesh në komision e ligjeve, se aty është pesha e parlamentarizmit në sistemin parlamentar në Shqipëri. Nëse ti nuk ke të paktën 4 deputetë sipër, ti nuk je në komision e ligjeve, në komisionin e marrëdhënieve të parlamentarizmit në Shqipëri. Nëse ti ke 4 deputetë poshtë, 3 deputetë... Nuk krijon dot grup parlamentar, pa pasur pesë. Nuk krijon grup parlamentar. Dhe pesha jote e votës nuk ka sens. Pra, një deputet që mund të krijojë një parti politike e re, nuk do të ketë peshë vendimarrje nëse PD-PS do të kenë një majoritar numri të madh të deputetëve. Mirë, Aleksandër. Unë të them me diçka tjetër që ka gjasa për ta mbajtur status quo këta aktualisht. PD-PS mund të bëjë një koalicion mazgjedhor. Nëse PS-ja do të dali poshtë numrit 71, që është 70 plus 1 të formimit të qeverisë, do të ketë nevojë për PD-n, mund të bëjë një bashkim votash dhe qeverisin bashkë. Të bëhet një koalicion i gjerë. Nuk e dim nëse mund të ndodhë kjo. Nëse PS-ja del mbi 71, nuk ka nevojë për asnjë dhe PD-ja do të jetë thjesht një kukull atje, siç ka qenë aktualisht nga viti 91 deri më sot. Mirë, Aleksandër, të falenderoj për bisedën. Jemi në kufin të maksimal të lejuar për emisionin ton. Para se ta mbyll, i kujtoj edhe një herë të gjithë atyre që nuk janë dy thon drak, po që kanë një gisht, nuk po rritet shumë shpejt me abonent. Ju kam thënë që ata që nuk duan që diçka të ecë mirë ose që nuk kanë energji pozitive, edhe t'ju kërkosh një gur për të qarë kokën, nuk t'a japin, thonë janë xhelozë. Thonë, mo pse t'ja jap, thonë. Ora për të qarë kokën, se i bën mirë. Jo, nuk ja jap, se ndoshta i bën për t'i bërë keq. Jo, ndoshta i bën mirë. Ke zgjedh mënyrën e gabuar me hap podcast. Ti duhet të kisha hap parti politike, nuk jam në qell, s'dua të zbres në tokë fare. Ju bëj ftesë, subscribe, të kalojmë nga 60.000 followers që janë këtu në rrjetet e mia sociale në Facebook dhe 60.000 në Instagram. Shumë shpejt duhet të kalojmë 10.000 abonent. Këtë thirrje u bëj atyre që duan të hanë mish, jo ata që duan të mbajnë biberon ose që e kanë trurin e kyçur të salduar. Ata që kanë trurin e salduar mund të ikin ndonjë emision tjetër ande nga Tullaci. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë, mirupafshim dhe ju, Aleksandër. Mirupafshim, kënaqësi.